befasisht, por e përsëris pozitivisht forcat opozitare të Kuvendit të Shqipërisë u bashkuan me shumicën qeverisëse për një rezolut të lidhur me antarësimin në Bashkimin Evropian. Më vjen mirë realisht që ndodhi diçka e tillë, do të ishte mirë të ndodhte vazhdimisht kur flasim për antarësimin në Bashkimin Evropian, por edhe një herë të vetme, prap se prap është një herë me vlerën e vet. Dhe më vjen mirë po ashtu që me sa unë kuptoj, e kanë kuptuar që procesi është i pandalshëm, që bllokimi i shumë përfolur nuk ekziston, që së shpejti do të vi edhe lajmi i ri dhe i mirë, si të gjitha lajmet për hapjen e kapitujve i kapërcimit në fazën tjetër të procesit, dhe do të hapet dhe rruga për fillimin e mbylljes kapitujve të negociatave, kështu që bashkimi sado i befasishëm dhe sado i ngutur në varkën e Shqipërisë Evropiane, ku ne jemi aty prej kohësh dhe ku vendin e kanë gjithmonë aty, është plotësisht i mirëseardhur.